nuk e mbështesin kryeministrin Kurtin në këto bisedime, të paktën mos ta pengojnë. Sa i përket sistemit të drejtësisë, ministri Haxhiu ka thënë se që nga fillimi i mandatit të saj, janë në rrugë të mbarë për të vënë binar sistemin e drejtësisë në vend. Bashkimi Evropian ka konfirmuar se kanë marrë parasysh komentet e Kurtit për asociacionin. Zëdhënësi i Bashkimit Evropian Peter Stano bëri të ditur se institucionet evropiane janë të gatshme të ndihmojnë dialogun për formimin e asociacionit. Zëdhënësi i Bashkimit Evropian Peter Stano ka konfirmuar se kanë marrë parasysh komentet e kryeministrit të Kosovës Albin Kurtit në lidhje me formimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe në Kosovë, të cilat shefi i qeverisë nxori gjatë një debati në parlament në fillim të këtij muaji. Njëkohësisht Stano shpreh gatishmërinë e institucioneve evropiane që të ndihmojnë bisedat në lidhje me formimin e asociacionit, detyrim ky i palës kosovare i dal nga procesi i dialogut. Forumi për të diskutuar krijimin e asociacionit, si dhe çdo propozim që mund të kenë të dyja palët, është në kuadër të dialogut, ndërsa Bashkimi Evropian është i gatshëm të lehtësojë diskutimet mbi asociacionin në takimet e ardhshme të dialogut, ka deklaruar Peter Stano. Zëdhënësi i Bashkimit Evropian gjithashtu të konfirmon se akoma nuk ka datë të caktuar për takimin e radhës së liderëve, ai paralajmëron se data e mundshme do komunikohet kurdo që kjo të jetë e duhur. Klinika e onkologjisë tash e sa javë është pa udhëheqës. Ushtruesi i deri tashëm i detyrës së drejtorit të kësaj klinike Erben Bislimi ka dhënë ndërheqje. Por, ajo nuk ju pranua nga Drejtoria Shërbimit Spitalor Klinike Universitar të Kosovës, me arsyetimin se konkursi për drejtor është në proces së sipër. Ndonë se nuk ju pranua ndërheqja, ajo shkoi në pushim. Aktualisht, klinika po funksionon me zëvendësues të ushtruesit të detyrës. Është njën nga institucionet që trajtojnë rastet e sëmundjeve të rënda. Instituti Onkologjisë për pacientët e diagnostikuar me kancer është dere rëndësishme dhe shpresë për mbijetes, por ky institucion shëndetësor, tash e sa javë, është pa udhëheqës. Ushtruesi i detyrës së kësaj klinike, Erben Bislimi, dhe dorëheqje, por nuk ju aprovuan nga menaxhmenti. Megjithse nuk ju aprovua dorëheqja, ai vendosi të shkojë në pushim. Këtë e konfirmoi për RTK-n përmes telefonit. Ndërsa menaxhmenti i SSKUK-s në një përgjigje për RTK-n konfirmon se nuk është aprovuar dorëheqja e Bislimit, por me që ndodhet në pushim. Zëvendësuesi i drejtorit është caktuar Dafina Ademi Islami. Bislimin e zëvendësuan paraprakisht edhe doktoresha Emine Disha e Sonja Blakaj. Në ndërkohë, konkursi për drejtor të klinikës së onkologjisë është publikuar në faqen e SSKUK-s. Para Bislimit, vitin e kaluar, dorëheqje nga pozita menaxheriale e këtij institucioni kishte dhënë edhe Ardian Millaku, pak ditë pasi u zyrtarizua si drejtori i klinikës, pasi kishte qenë ushtrues detyre. Arkeologët spanjollë kanë gjetur mbetjet e sinagogës më të rëndësishme në gadishullin iberian, e cila besohet të ishte humbur me qindra vjet. Arkeologët, të cilët ishin duke punuar në qytetin spanjoll Utrera, kanë njoftuar se kanë zbuluar sinagogën e humbur të qytetit, e cila dikur ishte sinagoga më e rëndësishme në gadishullin iberian. Kjo ndërtesë e shekullit 14 është njëra prej pak ndërtesave hebreje të cilat kanë bjetuar për ndjekjen e hebrejve nga Iberia në vitin 1492. Dhe, si pas historianve, kjo ndodhi pasi që sinagoga ndryshoj qëlimin. Gjatë shekujve, ndërtesa u përdor si spital, jetimore, restorant, madje gjatë një periudhe edhe si klub i natës. Asnjëri prej përdoruesve të saj të mëvonshëm nuk ishte njohuri për përdorimin original të ndërtesës. Tani, planifikohet që sinagoga e rizbuluar të hapet për publik, për deri sa njëkohësisht për rreth saj të vazhdojnë kërkimet arkeologjike në shpresë të gjetjes së pjesëve tjera të humbura të historisë së Utrerës. Të ndërruar shikues, ishte kjo tëra për këtë edicion të lajmeve. Bashkë me informacione më të reja, takohemi në edicionin ora 9. Mirupafshim.